Pra, zoti Thaçi, patjetër që është frikacak, i cili tha: "Unë nuk jau prishi qefet juve, apo doni me nda Kosovën apo, ndane." Pra, zoti Thaçi, patjetër që është frikacak. Ama frikacaku bëhet trim, veç kur o i sigurt. E në këtë rast kjo u bë trim tu e ni veten sigurt me Mogherinin, e cila është një person i afërt me zotin Rama. Kjo dihet botnisht. Pra, zoti Rama, Vučić, Mogherini, edhe ky puzzle u plotësu me zotin Bolton atje, i cili tha: "Unë nuk jau prishi qefet juve, apo doni me nda Kosovën apo, ndane." Përkundrazi, i njëjti person, e përmeni Batoni letrën e tij me Eagleburger në 2008-ën, i cili thotë që Kosova si plotëson kushtet me kon shtet, se thotë do të shndërrohet me një shtet islamik terrorist. I njëjti John Bolton sot del thot, po na e përkrahim këtë sen se shqiptarët dhe serbët mirren vesh. Pra, veç që ky fakt e ka bo zotin Thaçi të sigurt. Pse nuk dul Eliot Engel, një mik i joni, historik, i cili është në Këshillin për Politikë të Jashtme në Kongres, pse Daniel Serwer thot jam kundër, pse PD Ashdown thot jam kundër?